urgjente, jo aq sa konferenca e Aleksandr Vučić, megjithatë tensionet që kanë ardhur në rritje fatkesisht pavarësisht përpjekjeve për dialog dhe mbi gjitha edhe një pozicion i çuditshëm i Tiranës zyrtare. Bedri Elezi është me ne, ekspert i lartë i sigurisë në Kosovë. Zoti Elezi, mirëmëngjes, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit shumë gjithashtu për mundësinë. Ta bëjmë pak më të lehtë për publikun e mëngjesit, sa konkret është kërcënimi i Aleksandr Vučić në veprimtari ushtarake? Në fakt të jemi të sinqertë, të deklaratat apo kërkesat e presidentit të Serbisë janë shumë shqetësuese dhe janë shumë të rrezikshme, sepse i njëjti ka bërë kërkesa të cilat janë realisht të paralizueshme dhe duke pasur parasysh që janë të paralizueshme, njëti po tenton të paralajmëroj, apo mund të themi janë paralajmëruar me serioze jo sigurive. Duke marrë në konsiderat faktin se Serbia në vazhdimësi po tenton të realizojë kërkesat e Rusisë për deeskalim të statusit, për eskalim të statusit të sigurisë në Ballkan dhe të fokusim të forcave ndërkombëtare nga zhvillimet që janë në luftën mes Rusisë dhe Ukrainës në drejtim të zhvillimeve që janë në Ballkan, atëherë ne shohim se këto kërkesat të presidentit të Serbisë janë kërkesat të cilat e din mira dhe të gjithë që janë të paralizueshme dhe në fund të saj të thotë se tani më s'ka mbet rrugë tjetër posa mund të themi se zgjidhjeve të tjera. Në fakt, në asnjë mënyrë nuk ka rrezik që Serbia të drejtohet Kosovës me forca ushtarake, sepse e ditë njëta do të ballafaqohet me NATO-n, e cila është garantuese e sovranitetit të Kosovës sipas rezolutës 2024, rezolutë të cilat të cilën e zbaton përmes forcës të Kosovës, por që do të ka mundësi grupët kriminal dhe terroristë të organizojnë brenda territorit të Kosovës aktivitete të vështirë, me shkëmbim zjarri, siç ishte rasti i Banjës. Kam kujtuar një pjesë që më ka rënë në sy apo në vesh deklaratës së presidentit të Serbisë Vučić, kur tha se në rastin nesër armatë do të kërkoni që t'i fusim ushtarakët, ushtrin uniformën brenda, atëherë mos na thoni çfarë po ndodh. Që nënkupton se i njëti paralajmëroi që ekziston rreziku, por mos detyrshmëri kundrejt tij dhe se nuk mund ta mbaj statën në kontroll. Në një fjalë, gjaja se unë po bëj përpjekje për të bërë zgjidhje përmes rrugëve të politikës dhe diplomacisë, po në rast se kjo nuk ndodh në kërkesat që i ka bërë, atëherë mos më kërkoni llogari në rast se s'mund t'i kthej ushtarët brenda në kazerma. Kjo është një deklaratë rrezikshme dhe në fakt kërkesat që ai ka bërë janë deklarata për të justifikuar veprime të dhënshme dhe gjëja se i njëti ka situatën jashtë kontrollës. Unë më shpresoj dhe uroj që inteligjenca Kosovës, inteligjenca ndërkombëtare që veprojnë kodër të NATO-s, i kuptoj qartë atë mesazhin, të kuptoj qartë atë justifikimin e dhunës në të armën dhe gjëja mos kontrollin që ka presidenti i Serbisë në bisedën që mund të zhvillohet rreth konfliktit në Kosovën. Ne vemi të vetëdijshëm që në asnjë mënyrë Serbia nuk ka mundësi dhe kapacitete për të përballur me NATO-n ku federohet Republika e Kosovës, po ekziston rreziku të hap korridore të fut forca brenda territorit të Republikës së Kosovës dhe në emër të situatës së cila është e pakontrollueshme të zhvillohen aktivitete lufte apo mund të themi shkëmbim zjarri mes forcave të sigurisë Kosovë dhe atyre grupeve që mund të mbështeten nga Serbia, në anën tjetër të thotë se unë nuk i kam kontroll nga se më pamundsuat zgjidhjet që ata kisha propozuar, kërkesat janë pasdatuar është zbatushme dhe unë nuk kam forcë më që të ndalej zhvillimet atje. E kuptoj, megjithatë, sa i takon qëndrimeve të brendshme të Kosovës, duket se gjithë situata në Ballkan, veçanërisht në raport me interesat shqiptare, nuk është në një ditë, le të themi, më të mirë. Çfarë ka ndodhur në 20 vite që ne nga, le të themi, me të drejtën tonë si populli që ishte bërë më shumë padrejtësi në Ballkan, dukemi në pozita jo dhe është forta diplomatikisht sot? Në fakt, jemi të sinqerë. Politika kosovare dhe ajo shqiptare, si një trup, mund të themi që duhet të ishte, ka dështu në raport me promovimin e vlerave që kemi të demokracisë paqes dhe në neve po na faturojnë vlerat të cilat nuk i kemi. Në fakt, kjo performancë që kanë edhe politika e Prishtinës dhe Tiranës, është një lloj pasqyre e veprimeve jo demokratike dhe jo diplomatike e zbatim ligjore të përfaqësuar dhe tonë, po jo edhe të popullit të dy shteteve. Ne nëse marrim parasysh faktin se
Si popull jemi e popull të cilët dëshirojmë lirinë, të cilët dëshirojmë llogarinë, por fatkeqësisht në dhëqen tonë janë njerëz të cilët po performojnë ndryshe dhe kjo performancë po i faturohet të vendeve tona. Dikur e gjithë bota syti kishte nga ne, dhe si popull i ridashët, si popull i zbatimit të demokracisë, si popull i cili dëshiron që të bashkërëndoj aktivitetet e saj, kodër të së mirës e gjithë përfshirëse, por që tani kemi filluar të morëm disa faturat që nuk janë tona, dhe krejt kjo palë politikës së gabuar që është duke u zhvilluar. Dhe kam shumë dyshime nëse kjo politikë është duke u orientuar nga burime penetruese të cilat mund të jenë brenda politikave tona. Ju kujtohet për shembull, asnjëherë nuk ka ndodhur që Kosova të marrë nxëshkime nga faktori ndërkombëtar për shkak të mos detyshmërimit mos respektim të bashkëpunimit ose zbatimit të marrëveshjeve dhe së fundi Kosova po merr në vazhdimësi sanksione nga bota e cila na ka mbështetur, duke filluar nga shtetet e themelimi i shtetit apo nga përfundimi i luftës deri tek shpallja e pavarësisë, e më pas edhe procesit integrues se tash kemi filluar që të marrim goditje sanksionime të tjera të cilat nuk korrespondojnë me qytetarët, me popullin Kosovës, por që mund të thënë janë reflektim me politikave të cilat përshoj që janë duke u zbatuar nga mosa penetruse që janë mon nga shtetet të cilat dëshrojnë Kosovën ta shëndrojnë nga një vend nga një vend i cili dëshrojnë paqen, zhvillimin dhe demokracinë në një vend tjetër. Kemi të sinqertë, në këtë pikë edhe Tirana zyrtare ka dështu, sepse nuk është ushtruar ndikimi i mjaftueshëm si vend i cili ka një përvojë, mund të themi, më të madhe në politikë, ka një shtrirje më të fuqishme për shkak se nuk ka konteste apo vende të cilat nuk e kanë njohur dhe kanë plane me, mund të themi, me boçnjohjen e Shqipërisë, por më shumë është marrë me zhvillim e politike dhe kërë politike duke bërë, mund të themi, gara mes kryeministit Bukur Tutos dhe për kryeministit Shqiptare Dirama, se kush do tjetë udhëheqësi apo lideri kombëtar. Unë besoj që këto lloj përplasje janë përplasje të cilat do dëmtojnë dy shtetet, do dëmtojnë tarmën tonë evropiane dhe në institucionet ndërkombëtare të sigurisë dhe njëkohësisht do të performojnë një pamje tjetër e cila nuk do t'i duhej mund të themi vendeve tona. Ju e dini që Shtetet e Bashkuara të Amerikës përkundër faktit që ne jemi lavdruar në Kosovë duke mos pasur në konsiderat kërkesat që vijnë nga faktorët ndërkombëtarë për veprime jo sigurie, apo që nuk të përdorën nga Serbia si jo veprimi e sigurie, dhe në Tiranë duke e pasur vrejtje serioze apo mund të themi veprime të cilat kanë të bëjnë me zbatimin dhe demokracinë në pjesë. Mos harrojmë se edhe mos zbatimi i demokracisë, mos marrja e parasysh e kërkesave në reforma të ndryshme është veprimi e sigurie dhe është dëmtimi partneritetit apo përpjekjeve për të tërguar përpara proceset demokratike. Derisa Shqipëria nuk është stabile dhe nuk është e gatshme që të marrë një përsipër, ndoshta edhe detyrimet ndërkombëtare që kanë bërë në Kosovën, e sidomos tek mbështetja që duhet i bëhet në zbatimin e demokracisë, atëherë ne do të marrim fatura të cilat nuk na takojnë. Pse them këtë? Sepse konsiderohet që ekziston mundësia që Tirana zyrtare duhet të kishte ndikimin e saj në Prishtinë tek çështja e demokracisë, zbatimi i ligjit të ligjshmëria. Tentoi me marrëveshjen e kufive dhe nuk shkoi dash mirë, zoti Lezi. Megjithatë, nëse më lejoni, në mirë kuptimin tuaj, do doja të mirëprisja edhe një personazh tjetër po aq të përgatitur dhe interesant në raport me çështjen, vjen nga Gostivari, do doja të mirëprisni Mersel Bilalin. Zoti Mersel, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju përshëndet gjithë. Më lejoni të jap diçka nga CV-ja juaj për publikun. Ju jeni ish deputeti i Partisë Prosperitetit Demokratik, këshilltar i presidentit Trajkovski, këshilltar edhe një tjetër kryeministri, ndërkohë nga eksperjenca juaj keni një njohje të mirë të çështjeve ndërkombëtare dhe veçanërisht ato të rajonit. Ajo që do doja të dija nga ju në këto momente, zoti Bilalli, është duket sikur veçanërisht brezi im e ka pak si të shkëputur në distancë termin dhe konceptin e luftës. Ju sa pranë apo largë shihni një rrezik të tillë në Ballkan, veçanërisht me marrëdhënien aktuale që ka Kosova me Serbinë, por edhe me vetë ndryshimin rokadën e pushtetit që ka pasur në Maqedoni, duke rihapur një çështje të mbyllur si ajo e gjuhës?
Po, realisht lufta mund të pritet edhe kur mas paku pra e pritin se ajo do të ndodhë. Realisht fillimi i luftës nga shumë analistë dhe shkencëtarë është vullneti 3-4 personave të cilët krijojnë klimë politike dhe ambient pra për fillimin e luftës, nëse ato kanë vlerësim se ajo vazhdimësi e politikës për luftën do të jetë pranë favoritive si përfundimi i saj. Pra, pyetja është hipotetike në këtë rast, pra është fjala për një dëshirë të flakë dhe një organizim tejet perfekt pra i Rusisë që me gjithatë në Balkan të shpërthej një konflikt, me që rast do të letëson të pozicionin e saj lidhe me bisedimet e mundshme pra me Ukrajinën dhe do t'i forconte pozicionet e saja në atë. Pra, Rusia është shumë e interesuar të shpërthej një konflikt pra, në Ballkanin Perëndimor dhe Ballkanin Kaspi dhe argati kryesor, pra i cili mund të kryen këtë rol, pra në këtë moment Serbia me gjithë satelitët për rreth i ka, pra duke përfshirë dhe Republika Srpske, në eventualisht pra edhe Maqedoninë, e cila realisht tani ka pra një udhëqe e cila është shumë e prapër me Serbinë, relativisht edhe me Rusinë, si shdijet ne kemi marë pra një kredi e cila tash duhet ratifikohet në parlament diku me 1 miliard euro dhe ratifikimi ka të bëjë me 500 milion euro, të cilët janë marë gjoja nga Ungaria, por që realisht delë se ato janë Ungaria vetëm një tranzit, janë mjete financiare të destinuara nga anë e Kinës, pa e Republikës Populore të Kinës. Kështu që kjo udhëqe momentane në Maqedoninë pra është në favor të asaj që quhet loj politike, eventualisht edhe ushtarake e Serbisë dhe e Rusisë. Duke përfshirë pra edhe Malin e Zi, e cila ka një udhëqe demokratike, por me gjithatë shumica dërguese sikur ka një nostalgji pro shtërpet dhe gjithë kjo pra është në favor të një veprimi eventual i derim fund jo racional që mund të tërmerë Vučići, edhe pse une përsëri duke njohur mirë këtë politikanë, për lojën e, jo personalisht, për lojën e ti politike, nuk mendoj se të shkojë derim atë skaj, por fakt është se ai do ndërton pozicion me një kërsnim indirekt luftës nga faktor gjoja që ai nuk mund t'i kontrolon, që të mund atë të kapitalizon në veprime politike të caktuara, duke përfshirë edhe raport me Kosovë. Ja kuptoj. Ndërkohë për ju, zotë Elizi? Në fakt, është qartë se në Serbi tani më klani në Visadit është mirë i pozicionuar dhe se mund të themi lufta mes dy grupeve kriminale të cilat udhëzojnë Serbinë, si që për shembull presidenti Vučić në nënën dhe në tjetër nënë është Zelenski i tij Vulin i cili i shtetuar së fundi në Rusi për të marrë detyrat konkrete nga shefi i tij Putin për eskalimin e stakut sigurisë. Të jemi të sinqertë, presidenti aktual i Serbisë ka tentuar disa herë që eventualisht t'ia bëj qefin Rusisë, por nikosisht mund të themi edhe të filtrojnë me faktorin ndërkombëtare, duke pas dyshimet se Rusia do t'jetë humbër kashe kësaj mbështetjet që bota demokratike në kryi me Shqipëri apo ja bën zhvillimin e demokratisë në rast. Por që është e pamundur që i njëti të ketë një shkëputje duke më në konsiderat të gjitha marrëdhëniet që kanë me Rusi dhe strukturat e saj të sigurisë, sidomos FSB-ja, inteligjenca, agjencia kombëtare e sigurisë të Rusisë dhe ndikimi i saj që tani më është i shtrirë jo vetëm në Serbi, po siç e tha dhe i nderuar, jo është i shtrirë edhe në Maldezi, në Bosnjë, në Maqedoninë e Veriut, madje po tentohet që të ketë shtrirë edhe në vende të tjera në gradishmën ballkanik. Fakti se Rusia ka në planin e saj
destabilizimin e rajonin, duke përdor dy burime jo sigurie, si që janë Bosnjës dhe Kosova, të cilat i ka konstatuar edhe vetë ardhja për e shefit të CIA i cili pikrisht ishte arë në të dy vende, për të treguar rrezikun që ka ky vend, apo ky rajon, për shka të dy burimeve, nga se janë mundësia që se mjetë të përdor për eskalim të të sigurisë, atëherë mund të themi që probabiliteti për një të ardhme të rrezikshme mund të jetë në përfaqësim që deklarata të tilla ka pas edhe nga Gjermania Zyrtare, nga Britania, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga NATO ose Serbia, po të tjerë bazë klone jo sigurie nga vishën ballkanik, duke përdorur Kosovën dhe Bosnjën. Megjithatë, zoti Bilali, ka një aspekt shumë interesant. Albin Kurti është në ditë të këqija me ndërkombëtarët. Edi Rama është në ditë shumë të mira me ndërkombëtarët. E megjithatë, pavarësisht qasjeve të kundërta, duket se asnjëri sot nuk garanton as stabilitet, as prosperitet për kombin ton. Ç'le kjo? Realisht pra kemi një konfuzion i cili është duke zgjatur pra pak më shumë, pak më gjatë në Kosovë edhe në rajon, mendoj se loja e zotit Kurti duhet të jetë më shumë, më tepër kompatibile me veprimet dhe idejet politike të cilat vinë nga bota perëndimore, veçanërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat janë autor të krijimit dhe sformimit Kosovës, dhe quara një politike të inatit dhe kryeneqësisë, pra me një bindje personale se vetëm ne jemi të drejtë, nuk qonë, as kumbile mund qonë në një humner, pra se politika nuk është nxjerrja e drejtësisë, politika është raporti forceve me qëra fiton gjithë, pra fitues është edhe politike dhe morali qili ai që fiton luftën, apo ai që luan mirë politikën. Këtë drejtim, për shumën që a potencu qëshën e raporteve, po ashtu pa ka shumë të tërmuara, të prishura me do shtetet atare të Unionit Evropian në relevante, të cilët tash nuk hezitojnë që t'japin edhe deklaratat drejt për drejta, lidhe me mardhënje të shteteve tyre, lidhe me udhëqinë e Kosovës, shë që këtu ferozisht pra nuk duhet të shfrytëzohet Kosova për qëllime elektorale. Pa dallim është fjala për qeverin, për pushtetin, apo për opozitën. Ato kanë teren pra për garë në shumë sfera, në zhvillimin e demokracisë, në zhvillimin e merit sistemit, në zhvillimin e drejtave njerëzore, në zhvillimin e ekonomisë, në zhvillimin e industrisë, në marrëdhëniet pra shteteve me jashtë dhe ngrirjes së autoritetit të shtetit. Aty mund të bëjnë garë, por në atë që është fundamentale, shtyllat kryesore të shtetit, çështja e mbrojtjes dhe sigurisë, mendoj se është shumë e dashur që ajo të eksploatohet për qëllime elektorale, dhe unë kisha dashur që këto mesazhe, sado që timta të jenë, megjithatë të kenë një farë ndikimi qoftë në opinionin e Kosovës, qoftë jo në ato që janë politikë bërës. Kështu që frigojmë se do njerë atë që ka thënë Hegeli, duke dashur që ta fullim pra tavën ose koritën me ujë të fliqur që kemi lajtë, fëmijën e ullim edhe fëmijën, pra duke dashur ne pra që ta fullim ndikimin e asaj pjesë sërbe në Kosovë, pra frigojmë se mund të dëmtojmë gjithë Kosovën. Pra duhet ne të dëshmojmë që jemi shtetë demokratikë, duhet të dëshmojmë se edhe sërbët kanë drejtat e tyre, mundja edhe në aspekt legislaturës, në aspekt në shtetu e sërbët janë të barabart me Shqiparën, dhe se i përket gjuhës edhe i se përket kulturës. Bile kisha thërë në aspekt legislativ, në shtetu e pozicioni i sërbëve është ma i amatuar se qdo pakice tjetër në Europë. Dhe ne tash duhet këte ta jetësojmë pra ta bërë në qënë, pen që të ta trajtojmë si loj politike në raport me rivalet politikë që i kemi në rejtë.
Kështu që ajo duhet të eliminohet në tansi dhe unë shpresoj se tash ku afrohet fushata parazgjedhore nuk do tjetë ajo, nuk duhet bile tjetë temë që duhet eksploatuar, që dukshëm edhe matë tjetë. E kuptoj. Letë shpresojmë që mos ta djegin vendin për mandatin e radhës, se dhe ishte pak e frikshme, edhe ande edhe kënde kufirit, por edhe në Maqedoni. Kudo ku ka shqiptar praktikisht, ekzisto kërka kjo reziku. Zoti Elezi, për ta mbyllur dhe komenti juaj? Po, në fakt duhet ta kemë parasysh një çështë, Kosova është në sankcione dhe duhet urgjentisht bashkëpunimi me vendet sinje, si që thash me politikën në mbarshtetare, fillimisht koordinimi fuqishëm me shtetet bashkuara të Amerikës dhe bashkimin Europian, si mbështetje kryesore të proceseve integruese dhe në fund të ditës të jemi të gatshëm për të ruajtur të mirën e shtetarëve e qoftë edhe nëse dëmtojmë interesat tona politike. E kuptoj, ju faleminderit shumë të dyve, kam përshtypjen se do duhet të rikthehemi në këtë bisedë, ndaj kërkoj angazhimin tuaj për rikthim në temë. Faleminderit zoti Bilalli, faleminderit zoti Elezi, i vlerësoj qëndrimet tuaja dhe ju përshëndes. Faleminderit juve, faleminderit ekipit, faleminderit zoti Elezi, përshëndetje gjithëve. Ju përshëndes, ndërkohë miq të dashur, para se të zgjidhim hallet e Ballkanit, duket se nuk kemi gjendje të zgjidhim dot hallet tona të brendshme, veçanërisht një mandat që edhe nëse digjet nuk është se do na shpëtoj shumë çka, por Partia Socialiste vazhdon me thonjë të shpëtoj mandatin e Olta Gjaçkës. Ndjekim pak se çfarë ka ndodhur dhe rikthehemi ta komentojmë.